cui tăi. Pedepsesc tua și ta pra noi. Sa her që ty gësho, çdo gjë ndryshon. Ty të dua pran, si s'po e kupton. Vesh ty të dua, son të vesh do nas. E jam me mua, mos të presë më gjatë. Do t'a pali qdo gjë, son të vetëm ty. Vesh ti ta kuptosh se për mua je vesh ti. Po çka të bëjë një shkretin e të
Mihri, qështë ja e mirë? Kështë e kë kënuës, Mihri? Jo, qështë, qështë e nga Shqipëria. Noj nga Shqipëria, qështë e nga e mirë? Nga Jugo. A nga Jugo? A pëtë fryjë nga njëna për Jugon? U qështë e më prekë. Nga nga hukë në lajku. Ote këtë që në Pallone këna për shpia jënë, gëmë, si e dham një aputjore kralisën. Shpia jënë, gëmë se kalon pa hongër adin kërë më najtë. Pa këthi bëpë, edhe pa përshjel ditë e dera bërët, për jetë. A që si jetë të kënuar? Oj, nënë, po këng labe, ku ditit të këndosh këng labe? O, të keqë nënë! Për në unë haukonë në gjire kasër, ka morë pjesë në festivalin ma të gjire kasër. Dhanin e dytë, se janë shumë vanë në por njones aty e ka pas në unë e kesë. Ka përdim, i thash nase gjëna. E unë e vanë në dytë, për ta mua dra se kiti se më në shqyre në përërëm. Se me mbira, për veklu që si të cakate, që si me vajtua. Gjire kasër! Pa që si fili dushën këtë qërë kënjanë, se na... Do më të bësh të kënaj? E, dy maj. O, të keqënë. Hajde, shkëjmë. Të përqavi? O, jo më në në... Se këm punin ka të nërkje në në... Se të rrimë në në... Që një vjetu i pani virusi... Virusi, a? Pashpejt pashka... O, falava ishe për që zani vjet virusi... Pashpejt pashka... Që një vjetu i pani virusi... Që një vjetu nga ka virusi... Ej, ote, ote... Bosh, zotina, bashk një vjetu i pani virusi, a? Një vjeti ka bërë virusi, po të gjithë e din, po mos më ndërprejt se kënga nuk ndërprejt! Pa ve shpejt, bre, shpejt, bre, një vjet, e kënusi që pëthu sot ka kënue. Sot më në shpikesh kënaj, kënusi! Ma liron s'kemi, do këndaj dhe... Jo, s'lovet për s'lovet për hez grahi! E, për s'lovet kërë! Po mos më ndërprejt? Jo, më në ndërprejt grahi s'lir, e! Qa shep, qa po Qave po? Ison, mamoj, ison. Ison më ta mojt? Po. Ja, valoj, e kanë lëshu isen, u shkue. Ja, e kina mojt, po. Pa që ashtë i dafar përsh, nuk ishku në birë mojt. E lëshu me përselë me hetje. Jo, bre nane, jo, bre nane. Qa është kërë? Iso, iso. Ho, bo, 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 bo. Kadal, kadal, kadal. Që sojnë në mëtë atë Mustafa, e thënë mama zhogin. E, që falë që ashtë më ta mojt zhogin e përë. Ati vi, ati të skat, gjo, virës. O, kështë në në, shkuj. Që një vjetë pani virusi, që një vjetë snaka kërdozi, jena me si për të ngrate, në kanë me to që pa pate. O, kështë në në. Që pasë të të keqë në na O të pasë të në na Por që të zotë, apëm gëndi qka Apëm gëndi qka Apo të më dhejës, a më së më dhejës Po më në mërë për dhejës Po më dhejës me këto, blog jam Apo të më dhejës Po si të dhejës, kështu kënohet kënda labe Pashtë kështu që, oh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 
Që një vjetë na boni virusi. O, që një vjetë na boni virusi. O, që një vjetë ja dha ka knu knuzi. O, që një vjetë ja dha ka knu knuzi. O, jena mjetë ani ostim gerohte. O, na kanë mjetë ja dha gjepa thote. O, na kanë mjetë ja dha gjepa thote. O, të keqë nëna, o, të bëftë nëna. O, të keqë nëna, o, të bëftë nëna. Qështë mërë këtë këndi majnane, po ti... Po qëka këtë të zblu lojka që e të thonë? Për të zblu lojka që këtë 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 vërim! Kështë e shë! Kështë këtë dhabje, kjo kështë të këndatë mëne! Po shko, dhe këndoj vetë, dhe këndoj! Pëslo vetër kërë që e të thonë ej! Pëslo vetër kërë edhe për ta moj isë! A për më ta moj të medë! A një moj ma isën! A për më ta moj këtë lumirin? Oj, në kje që në në mojë... A mëllë mirën me ta mojë? Ma mojë i sën ma mirën. Ja, për ta mojë këtë akademikën e këtë, profesorën. Ja, për ta mojë këtë qilionit. Ja, a ta mojë agimit. Po mojë diçka, vishë pa. A ta mojë agimit. E dhe me mustese. Ma mirë me mustese. Pasa. Ate. Ate kje që në në. E qilë bota, bota mbare, poplit vet ju ka nda pare. Shteti yn ka mbet gjustudhës, na ka jap veç trasht dhe surle. O të keqe në në! O të keqe në në! Na ka vash të trasht e sullis. O, na ka vash edhe trasht e sullis edhe me sullim bashkë. O, të keqë nëna. O, të bëftë nëna. O, nëna nëna. O, të keqë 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 nëna. Prr, prr. O, të keqë nëna. O, të keqë nëna. O, të keqë nëna. Prr, prr. O, të keqë nëna. Prr, prr. A, rëshë. Oj, nëna. Oj, nëna. Një bota, bota mbare, poplit vend ju ka nda pare. Shteti yn ka mbet gjustudhës, na ka një veç trasht e surle. O të keqë në në. O të keqë në në. Na ka vane, na ka vane, të keqë nëne, të pëftë nëne, na ka vane, të rashtë të sullës. O virus të qiton zona, na ka kojto shtatë qinë nona, qeverison hitës pjanine, sa s'kem nevojna për vakcine. O të keqë nëne, o të keqë nëne. O të keqë nëne. O të keqë në në, s'kema nevoje për vaksinë të keqë në në. A të këmë një mu e balë. O të keqë në në, o të bëftë në në, o të kajtë në në. It's time.